Ish boksierit kampion dhe ish trajnerit Viktor Martini është dhënë lam të mira fundit. Ai ndoi nga jeta mëngjesin e së martës në moshën 80 vjeçare, teksa në sallën e Këshillit të Çarkut u zhvilluan homazhet në nderim të figurës së tij. Padyshim që ndarja nga jeta e Viktor Martinit ishte një lajm i hidhur, jo vetëm për familjarët e tij, por edhe për të gjithë njerëzit e sportit, kolegët e sportistët e tij, të cilët shprehen keqardhjen për këtë gjë. Viktori ka qenë boksier absolut kampion. Bile në atë kohë, unë kam kënë njëri shumë, sa për kishe fillu boksin, Viktori u quajte motor i ringut, boksin shqiptarë, i pa lodhën, edhe në servizit gjithmonë, edhe këta shqipët thoshin edhe boksier, ka kënë i pa lodhën dhe në momentet e fund. Ngushtime familjes për humbjen e Viktorit, sepse ai ka qenë pjesë e boksit edhe do t'jetë gjithmonë në bisedat tona, në kujtimet tona. Përveç një të gjërë ka kënë edhe prim, që në ka lanë edhe edukat, edhe sport, teknik, të në gjënët më të njëra, ka kënë i veçanë. Si shumë të njërat e tjerë, po edhe ka kënë shumë i veçanë. Dhimje e madhe, unë e kam pasë si bëbë dytë, njëri mirë, njëri thjeshtë, edhe zuëm për shumë dhe i falenderoj, mishtë shokë, sportista, trajnerin, Zefin, gjithë sportistat më rrëllat që kanë kalu. Ndurët e tia, knasi, falemnojës për respektit që më kanë bërë. Viktori ka kanë muaj veçanti, përveç kampionit në sport, ka kanë kampion edhe një jetë, kështu që unë s'kam që me folë njerës që kanë arë sa të me respektu, më gëzojnë pa mua, sepse i ka dhe në vend vedi gjithë këmë ku bashku, edhe në jem krenuar për te. Profesor Viktori ishte një boksirat kampion Shqipnijet në mërë tretë që kanë dalë kampion, i figurën në rume si sportist, po ashtu edhe ta njerë i boksit, dhe Bashkia Shkodër shprej ngushëllimet për gjithë afërmit dhe gjithë kolegët e tij, sportistë dhe trajnerë. Është një humbje e madhe, një njerëz që e kemi njoft gjithë në Shkodër, një njerëz që ka dhënë çdo gjë për boksin shqiptar. Ngushëllimi i familjes dhe gjithë sportin Shkodër, sepse kur hupin këto figura është e trisht për ne si sportistë, për ne si të rinj kemi pozicionin e drejtuesin në sport. Viktor Martini është pjesëtar i fundit i brezit të boksierve të viteve 50-60, i cili largohet nga kjo botë dhe si rjedhoi shoqata e boksit Vllaznia me në krye Zef Gjonin, vendosi t'i bëjë të gjitha nderimet e duhura. Sigurisht që Viktor Martini e meriton këtë gjë, sepse ka qenë një kampion i rrallë si sportist, por edhe një kampion si trajner, e mbi të gjitha kampion si njeri.